ardhen spionimet e patronazhistëve, votuesit e Partisë Socialiste që nuk mund të shkojnë në qendra do i ngrenë prej leckash propozime për legalizime kundërshtarve. Rama merr në mbrojtje patronazhistët janë angazhuar vullnetarisht, sulmon bashën për programin dhe metën për drejtësinë. COVID-19 nuk do të ndalet as në stinën e verës, temperaturat e larta nuk ndikojnë te virusi, për mjekët probleme dhe gripi sezonal. Shtojnë tensionet për situatën në Ukrainë, NATO i quan planet e Moskës të nxituara dhe të pajustifikuara, kërkon shmangjen e konfliktit. Ish deputeti socialist zgjidhet në kryet Komitetit Olimpik Shqiptar, Fidel Ylli merr shumicën e votave përballë dy kandidatëve të tjerë, paqe mes federatave. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora. Patronazhistët e Partisë Socialiste, të cilët kryeministri i mbrojti sot zbulohet të kenë përdorur metoda denigruese ndaj zgjedhësve në këmbim të votës. Në komunikimin mes tyre për qytetarët që kishin në mbikëqyrje, shprehet arrogancë ndaj të lëkundurve apo edhe të moshuarve. Nëse hyn në databazën e përdorur për fushat, do të zbulosh procedurat se si qytetarëve u merret vota. Një databazë bërë publike pak ditë më parë nga lapsi.al dhe media të tjera ka marrë për masat e një skandali pasi u zbuluan të dhënat personale të më shumë se 910.000 qytetarve. Ndërkohë që s'pak ka nisur hetimet, çdo ditë publikohen fakte që dëshmojnë se si qytetarët shqiptar janë ndjekur, spionuar dhe gjurmuar për identifikimin e prirjeve të tyre politike. Nëse shikon disa nga komentet që patronazhistët kanë bërë për qytetarët të cilët i kanë mbikëqyrje, situata bëhet akoma më e rëndë. Kjo jo vetëm për shkak të gabimeve drejtshkrimore, por edhe për mënyrën si shprehen. Ndoshta nuk vjen, është me pampersa, por do e ngrejnë për leckash. Ky është komenti që një monitorues ka shënuar për një zonjë 85 vjeçare, teksa e cilëson si votuese të sigurt për Partinë Socialiste. Por aty flitet edhe për favore që duhet u bëheshin personave në fjalë, në mënyrë që të arrinin të siguronin votën. Duan legalizim dhe votojnë për ne. Probleme rrugën Gjon Belushi, premtimi pambajtur, sistemimi, shtrimi i saj do ndikonte pozitivisht. Kontaktuar Behar Velilari, familja e tyre ka qenë lëkundur në disa fushata, ka patur fushata që kanë votuar edhe LSI-n, premtuar që do të votojnë PS këto zgjedhje, por me kushtin që të shtrohet rruga në rrugicat e tyre. Madje patronazhistët flasin edhe për socialistë të pakënaqur. Kanë qenë votues tradicional të PS-s, janë të pakënaqur, ka nevojë për punësim. Një prej vëzhguesve shprehet se ka parë edhe luhatje në mënyrën si shprehej individi që ai kishte në mbikëqyrje. Babai Neritan Totozanit, i cili punon në Ministrinë e Financave, kur e takon pohon se është me PS-n, por nga mënyra se si shprehet më lë të dyshoj. Në databazën e të dhënave të përdorura për fushat, përveç skandalit të rrjedhjes së informacionit nga agjencitë shtetërore, vërehen edhe metodat paligjshme e madje denigruese të punonjësve të angazhuar për identifikimin e votuesve. Në Durrës, kryeministri Edi Rama i ka bërë ftesë votuesve për herë të parë ta mbështesin për një mandat të tretë. Pas dy ftesave për bashkëqeverisje, Rama ka rikthyer akuzat për bashën duke i quajtur programin si një lëvizje haxhiqamiliste, ai risolli në vëmendje dhe skemat piramidale. Debati i nisur prej më së një jave për patronazhistët e Partisë Socialiste, por edhe hetimi nga SPAK, duket se ka shqetësuar jo pak kryeministrin Edi Rama. Në Durrës ku takoi të rinj që votojnë për herë të parë, ai e konsideroi deformim të fjalës sjellje në media. Kanë zbuluar fjalën patronazhist edhe e sjellin vërdall, duke e deformuar kuptimin e saj. Pas dy refuzimeve që Basha i bëri kërkesës për bashkëqeverisje, Rama u qidor nga ftesa, por nuk harroi sulmin. Që arriti të ngrej pesh 10 mijë njerëz, duke i ofruar një rrugë qorre dumbabën dhe duke u bërë jetën fushore. Mjafton, hajde, mlidhemi, higim, edhe fusha me lule na pret. Prej ditësh Rama nuk ka sulmuar opozitën për takime me pjesëmarrje masive, por këtë herë në Durrës numri i të rinjve nuk ishte i pakët, ndërsa Rama interpreton ndryshe programin e Partisë Demokratike ku nuk mungoi as humori. Luli e shef të gocën i thot, "Të shoh pak mërzitur." Kjo i thot, "Po shikose, un kam një kështu me këtë çunin këtu, po ky është pa punë." Luli thot, "Futi ditë martume, legët ja u gjej un. Ky çuni ka babën që ka i biznes të vogël, pse e del 1000 euro në muaj babës tat nga un." Mamaja ime merë 500.000 lek, po i ka sigurimet
shoqërore të larta. Për çfarë problemi ka? Jesh thujt votoi Partinë Demokratike dhe sigurimet ikën. Shigjetimet e Ramës nuk munguan as ndaj mbështetësve të opozitës që kërkojnë largimin e tij. Liri demokraci, liri demokraci. Ramajik, ramajik, ramajik. Ata nuk ka për ata. Këtë të shtun, kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka vendosur të zhvilloj 9 takime që nisin nga Saranda dhe përfundoj në Tropoj, por që në takimin e para, i ka kthyer përgjigje Ramës duke deklaruar se nuk do të ketë asnjë bashkëqeverisje me Ramën dhe se vendi nuk mund të ketë zhvillim pa e larguar atë. Këtë të shtun, Lulzim Basha e ka nisur fushatën nga Saranda ku deklaroi se do të zhvilloj 9 takime, numër në të cilën Partia Demokratike renditet në fletën e votimit. Fundjava e nisur nga jugu, do të përfundoj në veri në Tropoj. Para Sarandjotve, Basha refuzoi edhe njëherë ftesën e Ramës për bashkëqeverisje. Edhe ai e ka mësuar se me 25 prill, ai do të humbë dhe Shqipëria do të fitoj. Ndaj, tani kërkon të bëhet pjesë e qeverisë tonë. Përgjigja jonë është jo, koha jote ka mbaruar, 8 vite me radhë, nuk bërë asgjë për shqiptarët. Për Bashën, Shqipëria do të ketë zhvillim vetëm pas largimit e Edi Ramës. Edhe socialistët e kanë kuptuar, nuk ka ndryshim pa e larguar Edi Ramën, nuk ka ndryshim duke pranuar dhe 4 vjetë të tjera dështime si këto 8 që kaluam. Në takime, kreu i Partisë Demokratike i bëri thirrje të rinjve për të marrë pjesë në votime, për të mbështetur demokracinë dhe për t'i hapur rrugë integrimit në Bashkimin Evropian. Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi është përgjigjur akuzave të Damian Gjiknurit mbi presionin ndaj zgjedhësve në Vlorë. Sipas saj, ai së bashku me bandën e Astirit po kërkon të blej votat. Kur ka mbetur dhe pak ditë nga zgjedhjet e 25 prillit, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi është ndalur në Vlorë, aty ku prej ditësh ka nisur përplasje mes presidentit Meta që kërkon të mos blihet vota dhe përfaqësuesit të Partisë Socialiste Damian Gjitnuri. Duke prezantuar kandidatët, Kryemadhi theksoi se nuk do t'i ndahet bandave të rilindjes dhe të Astirit që sipas saj drejtohen nga Edi Rama dhe Damian Gjitnuri. Por nuk do t'i ndahem as dyshes të balerinave të bandës Astirit, Afrim Qendros dhe Damian Gjiknurit. Dhe ju a bëj të qartë që metodën e blerjes votave që bën të Afrim Qendro, kur ishte drejtor në ndërmarjet e bashkisë Edi Ramës, nuk e implementon dot në Vlorë. Gjatë fjalimit të tij kryesuesi i listës së LSI-s në Vlorë, Luana Rama, ju dha fund zërave për përplasje mes kandidatëve të këtij qarku, duke thënë se nuk munden t'i përçajnë dot. Na kanë sulmuar, na kanë përgojuar, janë përpjekur të na poshtrojnë dhe të na përçajnë, por nuk ja kanë dalë dhe nuk do t'ja dalin sepse Lëvizja Socialiste për Integrim nuk është parti emrash, është parti zemrash. Vlora mbetet një vatër e zjarrt e këtyre zgjedhjeve si pasojë ndodhive që e kanë shoqëruar gjatë periudhës elektorale. Mirë, ne do të ecim më tej me edicionin informativ, një histori mbietese vjen nga fshati Ormani Korçës, ku një nën viktimë dhunës në familje po rrit në kushte të vështira, vajzat e mitura bukën e sigurojnë duke mbledhur kërmi. Iris Reshda na sjell thirrjen e saj për ndihmë. Në kushtet e varfërisë të iskajshme dhe papunësisë, kjo grua e re ra viktimë e dhunës së bashkëshorti deri në ditën që gjeti guxim për ta denoncuar. Sepse nga skamja, nga varfëria, filloi sherri, luna, si nuk ja përballoja dot. Edhe e futëm brenda. E vetme 30-vjeçaria Eranda Çuçka mori mbi vete përgjegjësinë për të rritur dy vajzat e mitura në fshatin Orman të Maliqit. S'shkoj dot në punë, se ku ti lesh? S'kam njëri që të ndihmoj. Frigoriferi në të shumtën e kohës është bosh, ashtu edhe rafti i ushqimeve. Dua bukë, sa çare në mëngjes bukë kërkojnë. Ç'a të bëjmë? Më vjen keq se janë fëmijë nuk din. Bukën për fëmijët e siguron duke mbledhur kërmi, por nuk arrin t'i ngopë e gëzoj. 800 lekë kilja, sa do fitosh, sa për të blerë një bukë edhe diçka.
se janë fëmijë ata duan. Në shtëpinë ku mungojnë dritaret e kushtet më minimale, edhe energjia u shkon si borx. Kam 5 muaj pa i lar dritat, një herë mirë, një herë keq. I marrim nga dikush tjetër dritat. Jeta ka qenë gjithmonë vështirë për këtë familje, por një zjarr në banes pak ditë më parë u mori dhe ato pak që kishin. Ishim jashtë me gocat, po mlidhim kleçka dhe kërmill, që të merrnim 2 lekë për bukë. Kur hyrëm brenda që na thirrën njerëzit se kishte dal flaka jashtë, kur shikojmë ç'shikoi, atje ishin ndjekur. Për institucionet e bashkisë e shtetit, Eranda dhe vajzat e saj duket se nuk e ekzistojnë, ndaj me lot në sy nëna shtrindorën për ndim. Një ndim të vogël për këto dy fëmijë. Thirrja shkon për të gjithë në emër të dy fëmijëve që ende nuk e kuptojnë çdo të thotë mos keshë dhe bu. 37 punonjës janë shkarkuar brenda një dite në Fondin e Sigurimit të Kujdesit Shëndetësor, ndërsa 6 janë rikthyer në detyrë në shkelje të ligjit. Në këtë konkluzion ka arritur Gjykata e Tiranës, e cila ka dënuar drejtoreshën që ka firmosur dokumentet. Po ashtu ka akuza se në prokurori janë referuar shkelje në tendera në dy spitale në Berat dhe në Shkodër. Gjykata e Tiranës ka dënuar me 3 muaj burgim Lediana Mehmetin, e cila rezulton të jetë drejtoreshe administrimit të paketave shëndetësore dhe ekzaminimeve terciare pranë Fondit të Sigurimit të Detyrueshëm të Kujdesit Shëndetësor. Vendimi është dhënë nga gjyqtari Sokol Tona, i cili në përfundim të shqyrtimit të çështjes ka vendosur masën shërbim prove për një periudhë 6 mujore për Mehmetin. Çështja penale me numër 2628 është hetuar nga prokurori për gjatë 8 muajve, ku është konstatuar se Lediana Mehmeti ka abuzuar me detyrën duke shkarkuar brenda një dite 37 punonjës që ishin pjesë e drejtorisë që ajo kishte në varësi. Prej tyre, edhe pse ju suprimua pozicioni më parëshëm i punës, u mbajtën në punë 6 punonjës duke i emruar në sektor të tjerë që nuk u suprimuan. Sipas prokurorisë, emrimi i këtyre punonjësve u bë pa konkurs të brendshëm dhe pa asnjë kriter për zgjedhje midis punonjësve që u pushuan nga puna dhe atyre që u mbajtën në punë. Në total, kjo drejtori de facto ka 55 punonjës. Prokuroria e Tiranës gjeti shkelje të tjera që bëjnë fjalë për tendera në spitale rajonale të Beratit dhe Shkodrës në blerjen e medikamenteve të ndryshme. Për këto tendera, thot prokuroria, janë monitoruar nga Lediana Mehmeti, e cila po sipas prokurorisë, megjithëse ka gjetur shkelje, me dashje nuk i ka pasqyruar në dokumentacionin shkresor dhe me qëllim ka shmangur evidentimin e përgjegjësive përkatëse për punonjësit e spitaleve. Gjithmonë sipas prokurorisë, këto shkelje nuk janë pasqyruar në vendimin përfundimtar që drejtoria ka marrë lidhur me problematikën e konstatuar dhe nuk janë referuar me kallëzim në prokurori. Në rastin konkret, punonjësja e shtetit ka patur detyrim për të zbatuar ligjin duke bërë kallëzim penal, por ajo duke shpërdoruar detyrën e saj zyrtare, ka fshehur një krim, thot prokuroria. Vazhdimësia e procesit të vaksinimit ka ulur ndjeshëm rastet e reja të infektimit me COVID-19. Mjekët shprehen optimizëm mbi situatën e pandemisë, por thonë se duhet treguar ende kujdes pasi rreziku nga koronavirusi është ende i pranishëm. Ulin e rasteve të infektimeve dhe fataliteteve nga COVID-19, mjekët e argumentojnë me vaksinimin masiv të popullsisë. Numrat në të gjithë Shqipërinë kanë një rënje maksimale, po ky është edhe kontributi vaksinës, edhe për faktin sepse vaksinimi i mirë i personelit shëndetësor bën të mundur të mos transmetohet ky lloj virusi tek personat e tjerë. Pavarësisht përmirësimit të situatës së pandemisë, mjeku infeksionist Gent Stroni ngresh qetësimin se të prekurit me koronavirus paraqiten në spital në gjendje të rëndë. Vin në një fazë, le të themi të mesme të rëndë. Ata të cilët e kalojnë smundjen në mënyrë të lehtë, përgjithsisht janë menaxhuar nga sistemi parësor. Ardhja e verës dhe rritja e temperaturave sipas mjekut Stroni nuk priten të sjellin mrekulli me pandeminë, pasi ky virus ka treguar se nuk shuhet nga temperaturat e larta. E gjithë Europa gjatë gjithë periudhës së beharit pati probleme. Kështu që nuk do mundemi që ta krahasojmë në aspektin ose të vëm kufin në aspektin e temperaturës ose të motit. Ndaj mjekët apelojnë qytetarët që të mos ulin vigjilencën ndaj rrezikut që ende nuk ka shkuar. Në këtë moment jemi akoma shpejt për të hequr nga pjesa e kujdesit pikërisht
qoftë edhe maskën, qoftë edhe distancimin. Pra, jemi akoma shpejt për të thënë që kjo e keqe e madhe kaloi. Prej nisjes së pandemisë, Shqipëria llogarit mbi 129.000 persona të prekur me virusin SARS-CoV-2 dhe 2330 humbje jete. Pika nga infeksimi me koronavirus ka ulur fluksin e vizitave në spitale. Mjekët pediatër thonë se përveç COVID-19-ës po qarkullojnë edhe virozat e stinës që kanë prekur kryesisht fëmijët. Ata apelojnë prindrit që t'i drejtojnë mjekut për çdo shqetësim dhe jo farmacive apo informacionit në internet. Përpos virusit SARS-CoV-2 në qarkullimin edhe virozat e stinës që kryesisht kanë prekur të vegjelit, mjekët thonë se krahasuar me vitet e më parshme këtë pranverë, ka më pak vizita në spitale dhe shkak sipas tyre është frika nga infektimi me COVID-19. Jo vetëm për pediatrinë, por në çdo institucion shëndetësor që përfshin dhe grup moshat e tjera, frika ka për të vetën. Shikohet një ulje e numrit të vizitave kundrejt patologjive të tjera. Të gjithë përqendrimi është ke COVID-it. Mjekja pediatre Magbule Naipi thot se ngjashmëria e simptomave mes virozave dhe koronavirusit e vështirëson përcaktimin e diagnozës. Dhe ata që na vijnë me shenja të një viroze stinore, nuk mund të themi që është viroze stinore apo është COVID, sepse nuk kemi mjete identifikuese apo ekzaminime plotësuese që të na çojnë një diagnozë të saktë. Ajo këshillon prindërit që nëse konstatojnë shqetësim të fëmijët e tyre, ti drejtohen mjekut dhe jo farmacistit apo informacioneve në internet. Nuk është as Google, as farmacia që vendos diagnozën, është mjeku dhe ekzaminimet që mjeku kërkon për të shkuar në trajtimin që duhet. Se një mos shkuarje tek mjeku të bën të trajtohesh në mënyrë jo të rregullt dhe komplikacionet të kesh pak më vonë. Odat karakteristike të Shkodrës, thesare të trashëgimisë kulturore u prezantua në një ekspozit fotografike në këtë qytet në kuadër të ditës ndërkombëtare të monumenteve të kulturës. Odat karakteristike të Shkodrës u ndërtuan për të qenë të veçanta në çdo kohë, të mbushura me detaje dhe elementë brendaruajnë thesare të historisë së qytetit dhe familjeve që kanë banuar në to. Fotografja Rozafa Shpuza i prezantoi ndryshe përmes ekspozitës Odat në Od. Në fokus portat, oxhakët, orendit apo oqilimat tradicional shkodran, nga banesat e pashkovasës, jubanve, osokukës, mukejve dhe bekteshve. Kam jetë shtongu se nuk e kam pritë se këto shpia me ato dritare me grillat mylluna, ata dyrt mëdhaja të gjithmonë me shullat të mylluna, mran kanë ato vlera. Edhe unë prandaj them, unë kam fotografu me shumë anje edhe uroj që puna jeme, fotografit e mija, edhe kjo ekspozit të tjetë një jehon për qytetin e Shkodrës edhe për ardhëmërin e këti qytetit. Pasurie pa matë trashëgimis, jo vetëm të një qyteti, por pronarët e shtëpive karakteristike që kanë betur, nuk e kanë të lehtë për t'i ruajtur. Jam mundu për me pas kujdes, janë të parë në monumente kulturore në Shkodër, janë 10 copë që rrezik një 5 nuk janë sotë. Dhe kështu që ato janë mirë majtë, dhe përsëri. Ekspozita për odat e Shkodrës erdhi në kuadër të ditës ndërkombëtare të monumenteve dhe kishte për qëllim promovimin e vlerave të qytetit mbi 2500 vjeçar, i cilësuar si kryeqendër e kulturës shqiptare. Fidel Ylli është përzgjedhur presidenti i ri i Komitetit Olimpik Shqiptar në asamblenë ku është votuar për presidentin dhe drejtuesit e tjerë të kokshit. Pas votimeve, Fidel Ylli është zgjedhur në krye të këtij institucioni me shumicë votash. Ata që më votuan dhe ata që... Fidel Ylli është presidenti më i ri i Komitetit Olimpik Shqiptar. Në asamble është votuar për presidentin dhe drejtuesit e kokës. Pas votimeve, Fidel Ylli është zgjedhur në majtë e institucionit të sportit shqiptar. Ylli ka grumbulluar 40 vota, kandidati Vojo Malo ka grumbulluar 12 vota dhe kandidati tjetër Martin Biba ka marrë 4 vota. Një votë është konsideruar e pavlefshme. Dua t'ju falenderoj ju medjave që qëndruat me orë të tëra prezent, që gjithë ky proces ka që rëndësishëm për lëvizjen olimpike të ishte transparent. Dhe më transparent se kaq nuk besoj të ketë qenë ndonjë aktivitet i rëndësishëm i Komitetit Olimpik siç janë zgjedhjet. Jap fjalën që do të gjendem pranë të gjithë federatave, jo vetëm të federatave olimpike, por dhe atyre jo olimpike, që sporti në Shqipëri të shkoj dhe të shkëlqej me imazh, sepse e shpjegova dhe në fjalën time që ne duam të hymë në Europë, po me sport kemi hyrë në Europë.
Në këtë asamble nuk kanë munguar dhe debatet për sa I përket shtyrjes së zgjedhjeve. Ka qenë pikrisht Martin Biba që ka kërkuar shtyrjen e këtyre zgjedhjeve, por diçka e tillë nuk u realizua. Në këtë asamble nuk ka marrë pjesë Federata Shqiptare e Futbollit, e cila ka qenë e prashtuar për arsye procedurale. Ndërkohë nga ana tjetër, Fidel Ylli do të pasoj Biron Bezhanin, I cili është karkuar pa kohë më parë. Kujtojmë që në të kaluarën, lidhjet e Fidel Yllit me sportin ka qenë shumëta. Ai ka arritur në karrierën e tij të mbajë disa tituj të rëndësishëm. Ndërkohë tashmë do të jetë sërish në botën e sportit, por natyrisht nga një pozicion tjetër. Në Olimpiadën e Pekinit.